Përshëndetje të nderuar pjesëmarrës. Fillimisht ju falenderoj gjithëve që keni pranuar ftesën për të qenë pjesë e këtij diskutimi mjaft të rëndësishëm për të shënuar ditën ndërkombëtare të infermierisë, organizuar nga Fakulteti i Infermierisë në Kolegjin AB. Me lejen tuaj do vazhdoj me prezantimin e pjesëmarrësve në këtë diskutim. Dear participants, I would like to thank all of you who have joined us in this very important discussion to mark together the International Nursing Day organized by the Faculty of Nursing at AB College. I will now continue with the presentation of the participants of this discussion. Idris Sopiani, dekani Fakultetit të Infermerisë në Kolegjin AB, Naser Rustemi, kryetari i Odës së Infermierëve të Kosovës, Lirie Beqiri, koordinatore e infermierëve në SHSKK, Yusuf Dedushi, akademik epidemiolog, John Brooke, director of Center for Social Care, Health and related research from Birmingham School of Health Sciences, Monica Azman, president of Nurses and Midwives Association of Slovenia, Helen Mauscher, director of nursing at Ulm, Felix Vacek, integration coordinator, Saimira Aderaj, eksperte e infermieristikës në Tiranë, dhe Fationa Kamberi nga Universiteti Ismail Qemali Vlorë. Tani, me lejen tuaj, fjalën ja kaloj dekanit të Fakultetit të Infermierisë në Kolegjin AB, zotri Idris Sopiani. Faleminderit kolege, përshëndes të gjithë pjesëmarrësit që janë të pranishëm sot këtu me ne, të cilët vërtet na kanë nderuar me pjesëmarrjen e tyre. Let me thank you all of you that you are taking part of this discussion for very important day that is International Nursing Day. I will continue to speak in Albanian and after the discussion, we will summarize that in English. Sot është një ditë jashtëzakonisht e rëndësishme për infermierët, si në Kosovë, ashtu edhe në mbar botën, sot që njohet dita ndërkombëtare e infermierisë 12 maj. Kjo ditë për rastësi na ka taku të na gjej në një situatë jo edhe të mirë për popullatën dhe për të gjithë ne. Jemi duke u përballu me një pandemi që ka shkaktu edhe viktima në këtë rast, edhe numri i të infektuarve po është jashtëzakonisht si rezultat i masave po duhet me bë kujdes edhe shumica për neve në këtë pjesë të aktiviteteve po mundohemi me i realizu online. Sot unë du të paraqes një pikë vështrim në lidhje me Fakultetin e Infermirisë në Kolegjin AB. Ne qysh nga viti 2016 kemi fillu si fakultet i infermierisë në Kolegjin AB dhe fal punës dhe bashkëpunimit që kemi me kolegët dhe partnerët tonë jashtë Kosovës, të fillu nga Shqipëria, Gjermania, Slovenia dhe Anglia, kemi ndërtu një partneritet të mirë dhe jemi bo pjesë e shumë projekteve ndërkombëtare, gjë që po sjell përfitime të mëdha si për profesorat edhe për studentat. Në këtë rast, infermieria sot si kur më parë është në pikë vështrim të gjitha profileve dhe infermieria sot po vlerësohet gjithmonë më shumë. Kjo na bën neve shumë krenar dhe të ndihemi mirë, por njëkohësisht edhe na vën para përgjegjësisë që të punojmë më shumë edhe të ofrojmë sa më shumë mundësi të zhvillimit. Ne në kuadrët të këtyre aktiviteteve kemi ofruar edhe programin master për menaxhim shëndetësor që infermierët të avancohen edhe të kenë profilin e tyre të menaxhimit, sepse roli dhe fokusi kryesor i gjithë infermierëve është që të arrin dhe të marrin pozitat udhëhecse dhe përgjegjësi që duhet t'i menaxhojnë ata vetë në të ardhmen për punën e tyre dhe për profesionin në përgjegjësi. Në këtë rast,
pozita e infermierit çdo vit e më shumë është duke u përmirësu. Kjo ndoshta fal për kushtimit të gjithë kolegëve të mi dhe të vetë fakultetit që po bëjnë një punë jashtëzakonisht të madhe në lidhje me promovimin e profesionit dhe me organizimin e aktiviteteve të ndryshme. Në këtë rast, duhet që ne të mobilizohemi edhe më tutje dhe së bashku me partnerët tonë të përhershëm, Odën e Infermierëve të Kosovës, me Qendrën Klinike Universitare, të ideojmë, të planifikojmë dhe të implementojmë projekte të ndryshme të cilat sillin të mira për profesionin e infermierisë. Me këtë rast, unë dua t'ju uroj të gjithëve ditën ndërkombëtare të infermierisë dhe gjithmonë pjesën kryesore të zhvillimit dhe ngritjes akademike të jetë fokus dhe prioriteti joni i përbashkët. Faleminderit. Faleminderit e kanë. Fjallën ja kaloj zotrit Rustemi. Përshëndetje për gjithë. Të nderuar Monika Azhman nga Asociacioni i Slovenisë. Të nderuara Samira nga Urdhri i Infermierisë të Shqipërisë, të nderuar përfaqësues nga Gjermania, mos gabosha, dekan, të nderuar dekan, gjithë të pranishme. Është kënaqësi sot që të jemi së bashku, pas një kohë bukur gjatë, me këtë pandemi që li ka përfshirë krejt botën. Fatkeqësisht, dita e infermierisë Kosovë këtë vetë nuk është festu, si kurse hira vë tjera, përshkak se dhjetë, përshkak të probleme që një pas me pandemi. Mirë po, diçka që duhet se këtë është sepse ne kryesisht ja kemë kushtuar kësoj punë, kësoj ditë e vetëm me punë, angazhem rrëth për kujdesit ndaj të smurëm me COVID-19. Sot dhe kemë pas edhe një aktivitet të mirë. E falenderoj kolegjin na bësë që na ka mundësu që të kyqim për mes kësaj videokonference, që të paktën bisedojmë me kolegët nga Slovenia dhe nga rajonin në mënyrë që të dim se si kanë kalu gjatë kësaj pandemie dhe uroj që sa më me pak viktima të kjenë se cili shtet nga këta kolegët që letë po bisedojmë. Neve sot nga ka prit edhe krye parlamentarja, për fatë mirë, për herë të porë, ndashta që nga ka ndodhë, një grupë prej asociacionit të infermierëve të Kosovës prej gjitha regionit të Kosovës, ku e kemë shprej gjitha kërkesat tona, cilat kanë qenë kërkesat ka hershme, duke filluar prej ligjit të pagave, ku infermierët janë dëmtuar shumë, pastaj ligjit për infermeri, i cili duhet ta kenë pa tjetër, pavarësirë se kërkesa kanë qenë atë majashmet, si edhe kushtet të punës për infermierët cilat nuk janë asë mira. Kjo është për fillim, pra pastaj do të kryqë më vonë për qërat. Faleminderit. Ju faleminderit, zotri Rustemi. Fjallën ja kaloj zonjës Beqiri. Atëherë, përshëndetje për gjithë, falënderes kolegjit të ABë, falënderes dekanit Sopjani, vërtet nëse nuk do të organizohet si kjo videokonferit, do të përmbetej një parë forme që thonë të plakat zhig, për ta njëtëm se ne si infermier nuk patë mundësi t'i qasim ndoshta dhe përmes kësaj forme me infermier të rajonëve të ndryshme. Është knatësi përshkak se po flasë në kuadër të SHSKUK-s, pasi edhe viti u shpall këtë vit prej organizatës botënore të shëndetit si vit informuar për infermierë, do thotë për të nderuar dhe vlerësuar punën e tyre. Pastaj rastisi me diçka krejt tjetër që më vërtet beson në mua, është mota e aktiviti, ndodhi që vërtet profesioni infermierit të dëshmoj vetën me punët, aktivitetet gjatë gjithë kohës e pandemisë. Beson në mua, dhe me të vërtet më duket që besimi i humbër ndër vite apo një farë forme
injorimi ndaj profesionit, o këtë kohë pandemisë u kthye, o zotë kthehet kur më. Unë falënderit edhe juve dhe gjitha atyne që vërtet kanë dhonë mesazhe të mira për profesionin e infermierit. Është kolegjë AB që më të vërtet përmes platformave të ndryshme, përmes kësaj videokonference, përmes organizimeve dhe përmes konferencave, ka bërë që profesioni infermierit edhe më shumë të besohet, edhe më shumë të vlerësohet dhe tatë, edhe të jemi na këto, sa që jemi këto. Unë ju falenderoj për zemër. Falenderojmë edhe ne ty. Fjallën kaloj tek zotri dhe dushi. Mi dita gjithve, unë vjerkesh që nuk këmlin pak heret, është mujta me u kyqë me kamerë, por si do që tjetë është ma mirë më sëmë po. I doshri dhe kanë të ndëruar bashkëbiseduës, një falenderojmë për sa që më për juve, për organizim në kësaj të rejtë, në këtë ditë madhore, ditën e infermerisë. Është shumë interes të thuhet se kjo infermeret dhe infermeria gjatë historikut njerëzimit janë bërë viktima në shërbim të mirësisë, në shërbim të humanizmit, në shërbim të jetës. Tashi në Kosovë, kur po zhvillohet pandemia, njëna prej pandemia më tragjike që ka goditur njerëzimin, i ranë me në botës se në shkallë botënore mungojnë 6 milion infermierë. Për arsye se infermieri dhe infermierja janë vija e parë e frontit dhe janë ata që janë qelë si i suksesit në mjekësi dhe artën e mjekimit. Unë kom një dorë të fajit se në Thojza, kër është hapë fakultetin infermierisë për herës parë në fakultetin mjekësisë, këmë qenë shumë aktiv, dhe shpreha të binimin tim edhe për Universitetin e Glasgow që ne kanë përkra dhe për AERIN për që e kanë përkra hapjen e fakultetit e infermiris dhe hapjen e fakultetit e mamive në Prishtinë, për arsye se ka qenë një periudhë kohore kur është punu në shkollat e mbretësisë në mësim paralel dhe nuk kanë mujtë infermierë dhe infermierë të kryjnë pjesën praktike si duhet. Unë pata patën që u angazhova dhe më angazhova në universitetin Kolegjin Universitar AB, të jep infermierve, më të viti i dytë që vërtete këm pasë kënesin me një grup të kolegve, të cilët i njëfë prej para, me një grup të profesoreshave që kanë krye masterin infermieri dhe sa që janë e bartin peshen e kryqit të infermerisë. Kështu që unë në emnin tam ju përgëzoj, ju dëshiroj punë të marë dhe ju falenderoj. Sot të thash në një takim që kishim në Komitetin për Emergjenca, se sot shenjit që janë këta infermerë, infermerë dhe punëtor të jërë shënësorë, flasin fotografi që vinë gjithane i Kosovës, ku sot i gjeni edhe gjemët edhe vajzat prej lodhës fuqishme nga 24 orë, në balë të fortunës, në balë të shpëtimi tjetës, të lodhër të raskapitur, duke pushuar në koridore, duke pushuar në pjesë tjera të emergjensës të lodhër pra. Kjo është një punë e shenjë që është zhvillu dhe sa është vlera juaj edhe vlera gjithë infermierve dhe infermierve, por edhe laborantëve, por edhe teknikëve tjerë, është po në këtë kohë po kohë, dhe sot të thash, është një fat i madh, që kemë numërin më të vogël të personelit shëndetësor të prekur me Covid, jo vetëm në Evropë, por ndoshta edhe në shkallë botërore, dhe mos flasim për fatmi, na nuk kemi asnjë punëtor shëndetësor që ka humbur jetën prej Covid ose koronavirusit. Tash për ta shkaqur, qoftë bisedojmë më tutje për temën e Covidit, dhe që flasë diçka. Faleminderit. Now it's your time for you, Ms. Brook. Can you just repeat the question for me, as it wasn't in English? Joy, it's your turn. You enter in speech to... Okay. To something. Ms. Brooke, do you hear me? Yes. Could you tell me what the question was?
Okay, can you say just some words about the I'm sorry, I can't hear you. Can you hear me now? Yes. Okay. Can you say something about this discussion? Firstly, I have the impact of nursing those days. The impact of nursing during the COVID pandemic. Yeah. Okay. From the perspective, I work for University of Birmingham City University in Midlands, the West Midlands of England. And within England, I'm not sure how much everyone's aware, we've had two major outbreaks of COVID-19. One of the major outbreaks was in London, and the other major outbreak was in Liverpool. And so there are our two hotspots. So we are the biggest university of student nurses within Birmingham. So we have responded to the COVID outbreak by firstly pulling all of our first and second year student nurses out of practice and bringing them into the university to do purely theoretical work during this time. And our third year students have been released from their program for a period of 6 months because they're going into practice to support the registered nurses that are already working there. So our students are supporting the NHS within wards that are looking after COVID patients in the intensive care units, but also they're supporting nurses to be released from other wards that have the specialisation to go and work in ICU. So they're covering all the other aspects of our NHS hospitals during this process. And so our third year student nurses have gone out for 6 months in practice, and they're actually being paid as a junior member of staff during this process. So for us, that's a huge impact of how we support our students. So firstly, we have the first and second years, which are doing theoretical work during this process. So all of our studies, like everywhere else, have gone online and we've developed online. But also we have quite a large cohort of third year nurses that now are in practice. So we're also going out into practice and supporting our third year students while they're going through this transition period of working full time. Some of them are working full-time in practice, and some of them are working 80% in practice and 20% within doing their academic work, so their registration at the end of their program isn't delayed. So for us, it's been a huge impact on what we need to do and how we're working forward to support everyone in the UK. We've done something very similar with all their student nurses. So it's been a big change for us to support this. And one of the things that we have been very conscious of to support our students going into the front line and caring for patients with COVID is the fact that in England we do have an incredibly high mortality rate. And that's not just for our patients that we're caring for, that's also for our staff as well, including student nurses, which is something that as a university we've not had to work with or support students through before. So it's been a challenging time for us. We seem to appear in Birmingham anyway. We seem to have now reached our peak, and our admissions and mortality rates are decreasing greatly, and our students are feeling very supported out in practice. But we still have quite a long way to go. So that's the major impact on our student nurses in Birmingham at this time. At the one point, our registrant, our Nursing Midwifery Council, we're going to talk about registering our third year student nurses as qualified nurses to work through this pandemic. But as it happens, and as it's turned out, that process hasn't been necessary. So that hasn't actually occurred, although there's a lot of talk about it at the time and a lot of concern. There's been many debates in England about whether it was appropriate for our third year student nurses to go out and work on the front line, because they're not qualified nurses. They do have more skills than care assistants considerably, but they are still not qualified and autonomous nurses. So there's been great concerns of the approach taken. And at the end of the day, it was left up to individual student nurses to decide whether they wanted to go out and take on this role or to stay within the university and just do their academic work, which again was a huge pressure for our students
to actually make that decision themselves as well. There's been a huge support from all of the academic staff for our students at this time. And I'm pleased to say that we appear to be coming out at the end of this current crisis here in the UK. Thank you. Thank you, Ms. Brooke. Now it's turn for Ms. Asman. Hello, everyone. Do you hear me? Yeah. Oh, thank you very much. Yeah, first of all, I would like to congratulate everyone for today's holiday on behalf of the Slovenian nurses. So hello to England, to Kosovo, to Deutschland. Yeah, alles Gute in Deutschland. So a special congratulations and best regards to the president of the Kosovo Chamber of Nurses. So my friend, Mr. Nasser Rustomaj. Hello, Nasser. Don't hear me. We are proud to have signed an agreement on mutual cooperation with Kosovo Chamber of Nurses. And this conference is also a great opportunity for the cooperation too. I would like to present briefly the present situation in Slovenia. I agree with all report from England because with the student we are in the same position like in England and I suppose in the Germany too. First of all, Slovenian health professionals have no experience with similar situation unlike the countries that have faced SARS or Ebola. So this is for us, for small Slovenian people, the first experience with this big pandemic. For us, as probably for several others, this is the really first great experience. And we are a little bit thankful for this because we know that the future can be totally different and maybe the new values will be in process. Despite the 25% of shortage of nurses and midwives, burnout, and favorable age structure, about 35% of nurses and midwives are older than 50 years, sometimes poor working conditions. It finally turned out that with good work organization, with a lot of altruism and dedication, we can accomplish most challenging goals. So if we know, if we are doing cooperatively, we do something. Last year, a document of professional competences in nursing was put in power. But first of all, it showed irregularities in our health system in the last 20, 30 years. But on the other hand, the document represents a great opportunity for future development of nursing and direction which is compatible with the highest EU standards. And in this COVID-19 times, in these corona times, this document, it is really important for our clinical environment. What about the COVID status in Slovenia? The very restrictive measures adopted by government of the Republic of Slovenia had effect. People were extremely disciplined and stayed at home. And our small country totally stopped. Population of 2 million
can stop quickly and also run back quickly. It's just a few people died. It's the last number is 99. And in this number, it's not nurses, not health workers, and not any midwife. So, which is really good. And we had a social isolation for 2 months, really strictly. From this week, are the restaurants open and public transport run again? The children still not are going to the school yet. The youngest will start next week. And turn out how important it is to have a public healthcare system. More than 90% of all health workers work in the public sector. So the public healthcare sector, it's run with normal activities. Most of our activities were carried out by nursing and also by our association in the field of elderly homes. There are more than 120 in our country with the population of more than 20,000 elderly people. Statistically, average age of population is more than 85 years with a high need of nursing. These are polymorbid patients with polypharmacies, and our standards, health standards, working standards in this elderly home are the biggest problem because our very attitude. Our association has played an important role as we, together with Ministry of Health, have prepared a plan of activities and actions in those elderly homes. The minister appointed special nursing coordinators who made sure that all homes, elderly homes, prepared special action scenarios, defined and established a white, gray, and red zone as well as all other activities. So we want that all these elderly people stay at homes and not going to the hospital, because we are not want that the Italian scenarios do in Slovenia. There has been a high level of infection in three elderly homes in the country, and more than half of died people die in these elderly homes. But the age of these people who has died was approximately 85 years, and they are really sick people, polymorbid, like I said. In these three senior homes, elderly homes, we additionally activated solidarity assistance from regional hospitals and also students, volunteers, played very important role. Within our organization, there is also a professional group of nursing students, and
Together with this nursing student, we carried out a large volunteering campaign which also involves students of medicine. Just yesterday, the last team went to the field for the next 14 days in these three Ulderich's home, where is the situation? It's still serious. This working together working is the most amazing and inspirational story of our COVID-19 epidemic. Young people have provided that there is still empathy, there is intergenerational help. It's very important that we still have a solidarity, and not only that. Never before have nursing students and medical students worked so well together, learned from each other. And I really believe this is the most beautiful message for interprofessional cooperation for the future in our country, in our healthcare system. In a press statement today, which we sent all around, we emphasized that we want politics to appreciate us well, so that when the COVID-19 time pass, we are not forgotten. And we have a lot of trouble paying for these emergencies. And the trade unions have a very important voice in this time. And our professional organization also cooperate with the trade unions and all together with one voice for patients and for healthcare workers. That would be my really short message. And I'm really thank you so much for the opportunity to work with all of you today. Thank you so much, Idris, for your invitation. And I really like to discuss in debate if you want later. Thank you for that. Thank you, Ms. Osman. Now it's your time, Mr. Vacek. Yeah. Do you hear me? Yeah. Okay, that's good. I'm Felix Vacek from Germany, from the Agaplesia and Elisabethenstift. It's a it's a small hospital in Darmstadt, in the center of Germany. And thank you for the invitation, Mr. Sopiani, to this conference call. And I'd like to say something about Germany in general in this COVID-19 pandemic, about our hospital, and about my field of profession. First of all, in Germany, the outbreak was just like in England, with two hotspots in the western and in southern Germany. In general, the outbreak in Germany, the curve was flattened really fast, because the German government took measures, and they were effectively. And unlike other countries in Europe, for example, Italy or Spain, we have a pretty small mortality rate in Germany. Nobody really knows why that is, but we are lucky. So all of us took measures, and in hospital as well. So we tried to postpone operations that weren't necessary at the moment, and try to have as few patients in the hospital as we could manage. So all the nurses weren't occupied with patients that might can have an operation months later or something, like for a knee prosthesis or something. Okay, and
we had a kind of unusual problem in our hospital, because usually in Germany we work for 8 hours in nursing, and we because of the shortage of masks and safety materials, we tried to have as little nurses and doctors in the hospital as possible. So we started to work for 12 hours a day. So in fact, so we had less patients and more working hours. So we had, in fact, we had too many nurses in the hospitals. We could manage the situation quite well. We even erected a special COVID-19 wards. They built the front line in COVID-19 with COVID-19 patients, and everywhere we have. Okay, I have to look this word up. Sorry. We have special doors between all the COVID-19 wards to go through, so we don't carry the infection out. The work for these nurses was really hard on the intensive care units and on the nursing wards, because they had to work with masks for 12 hours and with 1 hour of break. But this is a hard time, and it's a hard time for the nurses. And we had quite some cases of COVID-19 with the nurses as well. Fortunately, we were pretty lucky, and no real major incidents happened, at least in our area where I live and what I can see and what I can hear from the media. In my case, or my profession, I usually recruit nurses from foreign countries such as Kosovo or Serbia, because usually we don't have enough nurses in Germany. So, but this part of my work is now gone, because all the borders are closed. This is the only impact that really impacted me. But what I can tell about the overall situation in Germany, we are really lucky in this outbreak, way more lucky than other countries in Europe. And I'm thankful for that. And all the people are thankful for that. And I hope that it doesn't take too long, that we will find a vaccine for COVID-19, and maybe everything's going back to normal, and work of the nurses and doctors are going back to normal as well. So thank you for that, for your time, or for my time that I could speak, and I'm looking forward for the discussion. Thank you, Mr. Vacek. Tani Radan Kos, Aymira Aderay. Në ratë parë do të falenderoj shumë për gjitha dëshmitë që u ndanë, edhe eksperiencat nga vendet e rajonit, edhe të mund të flasim edhe të diskutojmë në lidhje me gjëra, me një çështje që na ka rënë për shans ta ndajmë të gjithë, ta kalojmë të gjithë së bashku, edhe kjo ishte pikërisht ky virus i cili na përballi me situatë të panjohur, të re, por edhe nga ana tjetër nga e cila ne morëm mësime. Edhe tani që jemi, le të themi, më të lehtësuar, edhe qoftë në numrin e rasteve, qoftë edhe në lehtësimin e masave shtrënguese që qeveria ka marrë, tashmë mund të marrim frymë disi lirisht, edhe të mund të, jo vetëm të nxjerrim mësimet, por edhe të shohim patjetër edhe sfidat, por edhe të shohim edhe gjërat e mira që kemi përfituar nga gjithë kjo situatë. Edhe e di që është bërë tradit për kolegjin AB që të na ftoi, edhe të kemi tryezat zilat përbashkëta, dhe me këtë rast më lejoni që t'i falenderoj kolegjin AB dhe dekanin Sofiani për organizimin në nder të ditës së infermierit, edhe pse organizata botërore e shëndetësisë mbase nuk e kishte parashikuar, nuk e dinte, por u caktua si viti i infermierit në nder të punës, të veprës, të gjithë përkushtimeve dhe sakrificës që
profesionistët infermier japin në kontributin e tyre ndaj gjithë shoqërisë, por rastisi që le të themi ky vit rastisi më erdhi me shumë të papritura. Dhe ashtu si në gjitha vendet e rajonit, edhe Shqipëria u has me diçka të re. Patjetër që këtu janë shumë të mirë organizuara shërbimet e kujdesit infektiv, edhe kujdesi intensiv gjithashtu, por patjetër COVID-19 solli sfida të jashtëzakonshme në përballje me qoftë me hetimet epidemiologjike, por qoftë edhe me ndjekjen nga ana e parsorit të pacientëve në kushtet e shtëpisë, por sidomos pastaj në sfidat me që vetë personeli hasi gjatë kujdesit aty. Kur shohim edhe kur kthejmë syt nga infermieri dhe fillojmë mendojmë, është direkt e vendosim atë në raport me pacientin edhe gjithmonë mendojmë për rolin protektiv që ka infermieri në fakt. Dhe në këtë rast ishte situata që infermieri mbron ka rolin protektiv ndaj pacientit, por nga ana tjetër duhet të ruante veten dhe përtej kësaj duhet të ruante fëmijët që kishte në shtëpi, edhe familjen që e priste në shtëpi. Edhe kështu që është për të përshëndetur, është për të përgëzuar gjithë këto sakrifice madhe që infermierët kanë bërë, jo vetëm në Shqipëri me sigurt, por në gjithë vendet e prekura në gjithë botën me COVID, të cilëve ju janë dashur të jo vetëm për oraret e gjata kohë pa kohë, por të mund të zgjedhin shpeshherë midis orareve të qëndrojnë në punë dhe të mos takojnë për ditë të tëra me fëmijët e tyre apo me prindit e tyre me javë të tëra, në mënyrë që t'i ruajnë nga transmetimi i kësaj patologjie. Un kur mendova në fakt për realizimin e kësaj tryeze dhe ndarjen e eksperiencave, fillova të rendisja shumë sfida. Edhe kujtoj momentet e para kur sistemi shëndetësor në Shqipëri u has, edhe direkt pam nevojën e madhe që të mund t'i pajisim me trajnime stafe shëndetësore. Dhe duke u parë që kishte shumë pak studime shkencore në dispozicion dhe burimet ishin shumë të pakta, filluam të shikonim mënyrën se si qendra për kontrollin e sëmundjeve në Amerikë filloi çfarë kishte nxjerrë në lidhje me ebolën për pajisjet ose për përdorimin e pajisjeve personale mbrojtëse, për mënyrën e higjienizimin e duarve, distancimin e tjera tjera dhe filluam dhe ne si projekt bëm një paketë me disa trajnime fare bazike, cilat i vendosëm dispozicion të stafeve shëndetësore, dhe pa nga pak pasaj filloi përshkallëzimi i trajnimit të stafeve në mënyrë që të mund të përballeshin me, le të themi, me mbrojtjen, së pari të dinë të se si mund të mbroheshin për të mos u transmetuar infeksioni. Por kjo çonte në nevojën e madhe që stafet personel shëndetësor kishin për pajisje mbrojtëse, me sidomos me maska apo me veshje speciale, patjetër edhe me doreza, dhe kjo ishte një sfidë tjetër të cilën pa nga pak u vendos më tepër u fokusuan tek qendrat e kujdesit infektiv, dy qendra të cilat u ngritën në spitalin infektiv edhe në qendrën e traumës, aty ku u fokusuan dhe u vendosën pacientët me COVID. Dhe patjetër në Tiranë, por pastaj ishte nevoja që edhe për rrethet të pajisëshin ato që ishin prekur dhe ishin bërë zonë kuqe. Kështu pa nga pak filloi edhe pajisja, edhe po vazhdon akoma pajisja me mjete personale mbrojtëse. Por ajo çfarë doli më tej ishte që personeli kishte nevojë të pajisje me njohuri profesionale në lidhje me triazhimin e pacientëve. Mjek, infermier, të cilët ju duhet që të bënin triazhimin qoftë për pacientë që duhet vini në të paraqiteshin në qendra shëndetësore apo në spitale, dhe të mund të mësoni mënyrën e duhur që Instituti Shëndetit Publik dhe Ministria nxori në lidhje me referimin e rasteve. Dhe kështu që në kohë reale u bë koordinimi punës në mënyrë që u shpërndan trajnime të tilla në mënyrë që të dini se si të orientonin pacientët qoftë nga ana e qendrave shëndetësore dhe nga njësitë epidemiologjike që janë njësitë e kujdesit shëndetësor që janë të vendosura në për bashki, në për zona, në për qarqe, por edhe nga ana e personelit që ishte në urgjencë, që ishin nga dishmëritë e 127-a, apo në infektiv, apo në gjithë spitalet e tjera, sepse ishte shumë rëndësishme të mund të orientoheshin dhe të vazhdojnë të orientohen në mënyrën e duhur,
që të mos mbi populloheshin, qoftë qendra shëndetësore, qoftë spitalet, qoftë edhe urgjencat, që të mund të shmangeshin transmetimi i këtij virusi. Dhe kështu është duke vazhduar, tashmë jam e lumtur që të mund japim një lajm që ne kemi më pak raste të prekura dhe të dyshuara patjetër, dhe të mund të ecim me këto ritme, të cilat janë deri tani janë tërësisht në kontroll. Fatkesisht ne edhe ne kemi pasur një numër të humbje jete, edhe kemi pasur madje të prekur me Covid në radhët e personelit, dhe madje personalisht jam marr me për arsye sepse mbuloj pjesën infermeristike, jam marr dhe kam ndjekur dinamikën e punës në qendra shëndetësore dhe kam marr dëshminë ose kam qenë shumë afër njërës prej infermierëve të cila kanë ndarë ditarin e saj me mua, edhe kanë mbajtur shënime në mënyrën se si ajo ka përballuar. Një nga gjërat, sfidat e tjera që ka përballur, që me cilat është përballur, dhe që e përmendën dhe kolegët pak më përpara, ka qenë menaxhimi i stresit dhe stigma. Shpeshherë, jo shpeshherë, po thuajse në pjesë më të madhe të rasteve personalisht shëndetësor përveç vështirësisë, dhe sidomos ato që ishin të prekur, u përballën shumë ashpër me opinionin, edhe me faktin që ndiheshin si të ndotur, apo ndiheshin si njerëzit të friksuar prej tyre, pa tjetër që kaluan karantina apo një izolim social, por ideja është që ndjen shumë të shpesh edhe të paragjykuar. Dhe kjo e shtoi akoma më tepër dozën e ankthit dhe stresit, të cilat ata kishin janë ose ishin duke përjetuar për shkak të panjohës që i priste. Dhe ndërkohë që kemi kaluar dëshmi pas dëshmisë, edhe kemi qenë afër personelit, kemi kuptuar rëndësinë e vlerave njerëzore që kjo epidemi solli me kjo pandemi solli me vete, edhe kemi parë nga ana tjetër dhe solidarizimin në fakt të shumë qytetarëve. Por këto gjëra, kur bën një bilans të pasi del nga një situatë vështirë dhe ti shikon që i vendos një peshore, ti thua cilat ishin gjërat që ne duhet të bëni më mirë. Dhe pa tjetër, gjithë kolegët besoj që janë dakord me mua, dakordsohemi bashkë që ne do të themi, pasi dalim nga kjo situatë, do të themi që pa tjetër kemi për të marrë shumë mësime, edhe kemi për të nxjerrë shumë, edhe mund të mësojmë shumë më shumë. Por ajo që unë doja të ndalesha në tre pika dhe për ta mbyllur, është që ne morëm së pari, ajo me thjeshta fare ne si personel shëndetësor në këtë kohë, mësuam se si të bëjmë një kujdes shumë herë më të mirë të higjienizimit të duarve, se si të jemi të kujdesshëm në lidhje me ruajtjen e distancave apo në lidhje me mënyrën e kujdesshme për të ruajtur veten tonë. Ne njohëm solidaritetin njerëzor si një vlerë shumë e madhe që ne si komb të paktën mbartim në mbështetjen që patëm për njëri tjetrin, qoftë në bashkëpunimin mes kolegësh, është për t'u admiruar dhe është për t'u përgëzuar në fakt, po dhe gjithashtu dhe atë në vlerësimin që patëm dhe nga pacientët në këtë kohë. Edhe për këtë është me vërtet për t'u vlerësuar dhe është me vërtet për t'u mbajtur mend këto fakte në mënyrë që të mund të ecim përpara dhe të përballim sfida akoma dhe më të mëdha, ndërsa jemi në shërbim të pacientëve, jemi në shërbim të shoqërisë. Edhe një nga gjërat që doli gjithashtu është që ne kemi nevojë të adoptohemi dhe të me konsultimin në distancë. Shumica nga ne na u desh të punonim online dhe në distancë, por patjetër në shumë infermierë dhe mjek kanë qenë në frontin e parë, edhe për arsye sepse duhet të shmangni një herë pas here kontaktet e shumta me pacientët, ju duhet të bëni konsultimin online. Dhe kjo ishte gjithashtu një temë, gjithashtu trajnimi që kishin nevojë të pajiseshin stafet e personelit, por sidomos në qendra shëndetësore, të cilët ishin në linjën e parë të përballjes me pacientin. Këto ishin disa nga, le të themi, elementët ose ngjyrat që kjo pandemi solli me vete në lidhje me sistemin shëndetësor në Shqipëri, e parë në aspektin infermieror, por që jemi duke vazhduar akoma dhe jemi duke parë që ndërkohë që ecim përpara dhe duke ne në fakt shkruajmë gjurmët e historisë së infermierisë, qoftë në Shqipëri apo kudo në botë, edhe patjetër është një farë mënyrë si një evidence based practice për ata që do të vinë pas nesh.
edhe nuk kam shumë për të folur dhe nuk di ku ndalem parë në lidhje me mënyrën se si u përballëm studentët e infermerisë gjithashtu, mënyrën se si u menaxhua situata dhe në lidhje me trajnimet ose me ndihmën që ata do të jepnin për këtë, por është për të përgëzuar, le të themi, ajo dëshira ose ajo gatishmëria e madhe që të gjithë patën në solidarizim, po dhe në mënyrën kur kërkua për të vullnetarizuar, edhe pati një numër shumë të madh të cilët të përgjigjen nga shumë fronte, midis tyre dhe studentë mjekësisë dhe studentë infermerisë të cilët të përfshin patjetër në shërbime të ndryshme. Ajo që gjithashtu ne kemi parë si nevojë të madhe është fuqizimi i shërbimeve në komunitet për ta mbyllur me këtë, sepse u na udhësh që patjetër siç u izoluar gjithë bota, edhe të moshuarit tanë të mos bilin fare, edhe qoftë mjekimet, medikamentet, qoftë ushqimet mund të t'u çojnë në shtëpi, jo vetëm nga familjarët, por nga stafet shëndetësore. Kështu që edhe kjo ishte një gjë që është për të përgëzuar dhe që një nisëm shumë e mirë, e cila u përballë me shumë, le të themi, me shumë sukses. Por ka akoma nevojë që, le të themi, për të orientuar në vazhdimësi fuqia punëtore e infermierore në lidhje me ndikimin ose me atë potencialisht ndikimin e tyre në komunitet. Edhe kjo vjen gjithmonë duke parë nevojat shëndetësore, si është trendi demografik, ashtu duhet të ecin edhe trajnimi, kapacitimi i ekipeve, në mënyrë të tillë që të mund të plotësojmë, të jetë në përputhje me nevojat shëndetësore të popullatës që ne mbulojmë patjetër. Dhe duke qenë që ne kemi një trend në rritje, në përgjithësi nuk po flas vetëm për situatën me Covid, por ne kemi një trend në rritje të moshimit të popullsisë, patjetër që kjo duhet të është për të parë në kurrikulat e infermierisë të shkollës, është për të parë në edukimin në vazhdim, është për të parë edhe për të rishikuar, po edhe për të marrë seriozisht në strategjitë që miratohen, në mënyrë që të mund të kapacitohen më tej dhe të lihet hapësirë punës në komunitet të infermierit, në mënyrë që të mund të jetë zë akoma dhe më i ndjeshëm. Me të vërtetë jam e prekur, jo e surprizuar, por e prekur dhe nga gjitha dëshmitë që kam dëgjuar deri tani në mënyrën se si është përballur Covidi nga stafet infermierore në vendin e rajon. Edhe dua t'i falenderoj vërtet. Edhe një urim nga zemra e kam në fund për ata që na mblodhën se bepin, pra ata që na kanë mbledhur sot në këtë ditë. Gëzuar ditën e infermierëve, të gjithë kolegëve tan infermierë, dhe falenderoj nga zemra për gjithë sakrificën dhe për gjithë mundin dhe për gjithë jo vetëm thjesht punë mekanike, por për gjithë shpirtin që keni dhënë ndaj pacientëve në këtë kohë, kaq të vështirë që ne të gjithë së bashku kemi kaluar. Faleminderit. Ju faleminderit shumë zonja Deraj për gjitha informatat që ndatë me ne. Tani fjallën ja kaloj Fationa Kamberit. Faleminderit. Ju për më të gjo? Po. Ju përshëndet nga Vlora. Hello everyone. Unë jam të Fakulteti Shëndetit Publik në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali. Ky fakultet që në 1994 diplomon student të infermjerisi në bachelor dhe në nivelin master, të cilët ofrojnë shërbimet e tyre jo vetëm brënda Shqipëris, por edhe në vëndet e rajonit dhe sidomos në vitet e fundit dhe në Gjermani dhe në Angli. Dua të them që çdo vit në Universitetin e Vlorës janë organizuar aktivitetet të cilat janë promovojnë figurën e infermierit për derë të ditës ndërkombëtare të infermierit që është 12 maj. Dhe sot dua të falenderoj veçanërisht kolegjin AB dhe dekani Sopiani për ftesën që më bëri, sepse është një eksperiencë shumë e bukur dhe për mua që të ndaj këto eksperienca të personelit infermieror në lidhje edhe të lidhura dhe me pandeminë e COVID-19. Ajo që evidentoj është se pavarësisht se Organizata Botërore e Shëndetësisë kishte shpallur 2020 vitin e infermierëve dhe të mamive, pandemia e shtoi edhe më shumë vëmendje ndaj personelit infermieror. Kjo sepse evidentoj edhe më shumë se sa të rëndësishëm janë ata në strukturën e sistemit shëndetësor. Jo vetëm në ofrimin e kujdesit, por evidentoj gjithashtu që
në saj dhe të punës të palodhur të infermierëve, po flas edhe për shkak dhe të fokusimit që ka pasur dhe kujdesi dhe shërbimet të ndryshme shëndetësore që kanë qenë në fokusin e parandalimit, të përmirësimit të cilësisë së jetës, duke shtuar edhe jetëgjatësinë e personave. Dhe kjo evidentoi që ishte bërë goxha punë në këtë drejtim, dhe pavarësisht edhe nga shifrat që u evidentuan, të cilat nuk janë të mira dhe për shkak edhe të viktimave të shumta që ka pasur në vende të ndryshme, tregoi edhe njëkohësisht që ato sisteme shëndetësore, të cilat kishin nuk kishin shkurtime në personelin infermieror, kishin kapacitete më të larta për të perazhuar situatat edhe njëkohësisht për të ofruar dhe shërbim më cilësor dhe pacientëve të prekur me COVID. Fatmirësisht në qytetin e Vlorës ku unë jetoj, situata e COVID-it nuk ishte e rëndë, deri më tani do me thënë janë diagnostikuar vetëm 5 raste, por dua të them që rreziku i perceptuar, sidomos në fillimet e shpalljes së pandemisë, duke qënë se ishte dhe pandemia e parë që ne përjetonim në kohët moderne, që nga kohë e gripit spanjol dhe pastaj në 2003 nga SARS-i, rreziku i perceptuar edhe frika e perceptuar dhe ankthi ndaj së panjohurit ishte shumë i lartë. Dhe kjo u evidentua edhe te stafi dhe te personeli infermieror, të cilët do të duheshin pavarësisht sepse nuk dihej se si do vente situata që të përballeshin dhe në vijën e parë. Ajo që u evidentua nga kjo pandemi është që ne duhet të mësojmë diçka. Ju thash, unë jam një infermierë e cila jam e angazhuar në edukim dhe në kërkim infermieror. Dhe në qovë dhe bëja dje pas propozimit që pata nga dekani kolegjit a bë që të isha pjesë e kësaj trueze të rumbullakët, bëjera një retrospektiv të gjithë kurës kërkimore shkencore që kemi bërë ne në fakultet, duke përfshirë edhe studentët edhe infermierët që punojnë edhe në praktikën klinike. Dhe vura re që të gjitha studimet ishin të fokusuara ose të sëmundjet kronike, ose të kanceri, sëmundjet kardiovaskulare, ato të cilat kanë dhe prevalencën më të lartë sot. Ajo që evidentova është që kjo pandemi duhet të na mësoj diçka. Duhet të na mësoj që kemi mungesa për sa i përket trajtimit të fatkeqësive shëndetësore dhe të fatkeqësive natyrore nga personeli infermieror, që ata të ndihen të aftë në aftësitë e tyre dhe të menaxhojnë më mirë situatat dhe pastaj kjo të reflektohet edhe në menaxhimin dhe në përballjen e situatës edhe të stresit. Për këtë kam përgatitur edhe një prezantim të vogël, në qoftë se më vonë do krijohet mundësia që edhe ta ndaj së bashku dhe me kolegët të tre trueza e rumbullakët, dhe përveç kësaj u evidentua dhe një boshllëk tjetër i madh. Përveç edukimit që ekziston në trajnimin e infermierëve për gjendjet e emergjencave natyrore, ekzistojnë edhe mungesa në kurrikulumin infermierore, që nuk janë të përfshira për shkak sepse ishin sëmundje të harruara dhe ndërkohë ne ishim të fokusuar gjithmonë në trendin e sëmundjeve të sotme, jo se këto sëmundje u zhdukën, janë aty të pranishme. Gjithashtu, dua ta kthej edhe një herë fokusin që të gjitha këto mungesa të bëhen pjesë e politikave për të përmirësuar cilësinë e punës së infermierit, për të rritur sigurinë në punë edhe njëkohësisht këto, do me thënë, mësime që ne parim nga pandemia dhe kërkimet që ne bëjmë të reflektohen në përmirësimin e punës të infermierit. Sepse infermierët janë ata të cilët ofrojnë gjithmonë vazhdimisht, ndërkohë që ne të cilët jemi të përfshirë qoftë në mësim dhënje, qoftë në politika, qoftë në drejtim, nga infermierët duhet të përpiqemi që të bëjmë maksimumin që këto të bëhen politika dhe të jenë përmirësimi punës të infermierit dhe rritjes së cilësisë së punës së tyre. Përveç kësaj, do t'i kthesha dhe një aspekt tjetër të rëndësishëm që ishte shëndeti mendor i infermierit gjatë periudhës së pandemisë. Ne kemi bërë dhe një studim gjatë kësaj periudhe ku kemi intervistuar 80 personel infermieror, të cilët kryesisht punojnë në spitalin rajonal të Vlorës ose në qendrat shëndetësore,
dhe u evidentua që një nga problemet kryesore dhe më të mëdha që ata kishin ishte menaxhimi i gjendjes së stresit dhe i përballimit të situatës. Megjithse nuk e kam idenë sa do vazhdoj tryeza rrumbullakët, po kjo tryez bashkëbizetimi do të doja që këtë ta vazhdoja këtë pjesën e prezantimit ta ndaja me kolegët më vonë, ku do paraqitja dhe perceptimet dhe qëndrimet e infermierëve në lidhje me COVID-19 dhe implikimet për praktikën infermierore të cilat mund të zbatohen pastaj në praktikën klinike. Ju falemderit dhe njëherë që më dhatë mundësinë që të isha pjesë e kësaj trueze dhe që të njëja këta kolegët e tjerë me kontribute në pjesën e dhe në fushën infermierore. Ju falenderoj. Atëherë faleminderit Fationa. Tani po vazhdojmë me po e hapim diskutimin faktikisht me pyetje. A konsideroni se po përballohet me sukses kjo pandemi? Dhe po Rona, them... përkoni, specifikoj emrat, përkoni drejtohesh, kështu që të dinë se kush është, kush duhet të përgjigjet. Kushdo që dëshironi me ma fjallën për juve. Në përgjithësi, në që përse në kështë e lalën, kështë a bo dhe një përmbledhe shkurt nga prezentimi kolegve që bënën, jashtë zakonisht të ihem mirë dhe shumë i knaqën me prezencën e juve. Kryesisht, nga pjesa Kosovës kemi aktor kryesor ose politik bërësit kryesor që është Oda dhe drejtoresha infermierisë, pepi pjesës kolegëve ndërkombëtar kemi profesionistët më të mirë të fushës së infermierisë, gjë që në këtë përmbledhje arritëm të kuptojmë se si është bërë menaxhimi i situatës së kësaj pandemie. Por me gjitha që ka uvu theksi të gjithë diskutuesit është çështja e trajnimit në kuadër të përgatitjes për ballafaqimin me situatën e epidemisë. Në këtë rast, unë e Rona kësha desh me i drejtu pyta dhe kësha marë përsi për këtë pjesë edhe ju kësha drejtu, dear Professor Joe, actually we are going to discuss now and one of the main points that was discussed through all of us was about the training of nursing staff. Did you have a time to train your staff about this pandemic and what you have done regarding training of hygiene and how to behave with a patient with COVID? So I'm not sure that we had the time to. I think one of the processes that we did was the university stepped in and delivered a lot of simulation training for the staff that were working in our local NHS trusts. So we did a lot of respiratory assessments, clearly hand hygiene, the use of PPE, when and how to, you know, safely, there's all those aspects, isn't there? But actually, you know, PPE is only effective if it's being worn, put on and disposed of effectively. So we kind of ran lots of education around that, which we actually did on our university campus rather than in the NHS sites. So staff weren't pulled into clinical practice. But that's the only training for the staff that were already qualified and working within the NHS that we were able to provide, which was some support to them. But that's, I believe that's the only training that they did receive. Thank you. Mrs. Monika, the same question. What about the training in Slovenia for nursing staff? Yes, thank you for the question. I said that Minister for Health appointed special nursing coordinator, and the first action these coordinators was preparing how to use hygiene of hands, how we protect ourselves with protective
equipment, how we use the protective equipment. And this was short courses around the state, around our country, and we prepare approximately about 135 these short activities, short workshops for not just for nurses, for support workers, co-workers, because like I said, we have really big problems in these elderly homes, not in hospital, not on primary level, but really in these elderly homes. And it was our really the most important point of our organization. And we put a lot of energy in this, and we were really success. Like our colleagues from Germany say, we are really lucky too, because we have really good results, and we are so happy for now. But we still prepare a lot of activities for second waves, because they said epidemiologists, they said that maybe the next wave come with just in a short time, in a 1 month, and we don't have a lot of time, and we prepare our colleagues every day, anytime, and it's really hard work, like everywhere. Thank you, Monica. Pyetja e njëjtë është për zonjën Lirie në lidhje me trajnimin e stafit infermieror për masat, edhe kryesisht edhe zoti Rustemi në këtë rast kishte mund të reflektojë në lidhje me. Urna Lirie. Atëherë, faleminderit. Me të marrë informatën për këtë pandemi, do të thotë që një varfër me ka plojë gjithë globin, edhe SSKUK-ja bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, me Institutin Kombëtar Shëndet Publik, hartuam disa nevoja për menaxhimin e për shembull të veshjes, uniformës e COVID-19. Përveç asaj na shkarkum shumë materiale nga interneti, si të vendosen, kur vendoset, si të bëhet higjiena më e mirë durë. Do të gjatë gjithë kohës kemi trajnuar staf, diku mbi 500 infermierë dhe mjek në tërësi. Kemi trajnuar dhe në mesit të kemi pasur vullnetar që kanë ardhur të ndihmojnë në klinikën infektive, do të thotë kemi trajnuar gjatë gjithë kohës infermierë që janë marrë kryesisht me punë për trajtimin e COVID-19. Dëshmi më të mirë për këto e kemi dhe kryetarin e UDS që është edhe infermier në klinikën infektive, do thotë gjitha ta infermier që kanë shku dhe që kanë pas një farë formë dhe tyrë shërbimin e pacientet të prekur me COVID, kanë qenë me masa mbrojtëse, dhe të fillu prej uniformes për COVID-19, pastaj ato face shield ato për syzet, dhe të përveç asojna, ne kemi pas një farë obligime se frika e madhe se do të mbetim e ne pa materialet tash për COVID, një farë forme organizume dhe mobilizume gjithë stafi infermierve, qoftë infermierët e Komitetit për Kontroll e Infeksionit brenda spitalor, qoftë shërbim për sterilizim, do të u mundum që sa do pak të menaxhojnë dhe të kontrollojnë të jetë i shpërndarë reciprokisht, do të kemi material për gjithë. Gjatë gjithë kohës asnjë infermierë do të thotë nuk ka qenë pa masa mbrojtëse, kemi pas mjaftueshëm, po me të vërtetë edhe kemi një farë forme e kemi risterilizuar materialin që ka qenë i risterilizueshëm do të thotë. Gjithë këto na kanë ndihmuar do të thotë ekipet tona që e kemi në përbërje jashtëzakonisht mirë në ÇKUK dhe SSKUK. Kështu që për këtë kohë sa kemi pas pandemin, ka qenë mirë e zbatuar me higjiena durve, edhe pse kemi pas disa infermierë të prekur do të thotë nga COVID-19, mirë po nuk do të thotë se prika, a ishë diku burimi a ishë infermierë të kontaktja, apo ishën zhveshja e uniformat të COVID-19. Të të nikëm pas mundësi të bëjmë këto matit, të dim prej ka është burimi infekcion, do të thotë. Për ndryshe, këto duhet në dhënë kohë për me pas studime dhe për me pas analiza, për me pas informata. Edhe Institutit Kombëtar i Shëndetit
publik kemi pas protokole jashtëzakonisht mira për zbatimin, do thot për terapinë, për mënyrën e marrjes së terapisë për pacienta, do thot gjatë gjithë kohës kemi qenë në hap apo në trend me botën apo me Evropën si zbatohen edhe si trajtohen pacientët me COVID-19. Faleminderit Lirie, zotë Rostemi. Dekan, faleminderit të njëherë, unë sot do të flasë shumë për rrugën, për shkak se jemi një pandemi e cila ka kaplu botën dhe ma shumë dhe të fokusohem këtë të qeshqe. Mirë, po këthejem pak në marveshjet bashkëpunimit që i kemë më të vërtet, marveshjet shkëllqyshme me asociacionin e Slovenisë, pastaj me dy asociacione të Macedonisë, si dhe me urnë e infermërisë dhe departamentin e infermërisë Shkodrës, dhe një kësisht kemë bo edhe një kërkes që asociacionin të malit e zi që të kemë bashkëpunim. E mirë atë mirë shkështë me qenë që të kemë bashkëpunim edhe me kolegë të nga Gjermonia, për shka juve për ju baj pak, për ju shti pak në punë që na ta kemë një bashkëpunim marveshë me asociacionet nga Gjermonia. Shumë shpejti. Dhe të nëllëm në këto qështë që tani me të vërtet na ka preokupu neve gjithë infermjerve Kosovë, muj me thonë që infermjerët Kosovë e kanë dhonë provimin, jo ndoshta vetëm tani, po e kanë dhonë provimin në vitin 2001, kur kemë pas epidemi me jetë hemoragjike, që me të vërtit ka qenë diçka dhe për neve shumë e re, dhe me të vërtit nga atëherë, ne stafi i klinikës infektive ka qenë mirë i përgatitur, për shka janë falendërus, me më thonë krejt jetën për punën që e kanë bo nga epidemi qofte e hemoragjike, qofte sarsit apo gripit dera, e më shflasë dëherë që kemë pas epidemi të gripit të zakanshëm. Kjo tani, kjo pandemia me COVID-19, në ka dhonë pak edhe një leksikion pak ma mirë, ma të rinë, mënyrë që ne ti pregatitëm kodrat para prakisht, gjithmonë kur kemi spas një aftushum, mirë po një falenderim i veçantë shkan nga Qendra Klinikë Universitare, gjithësisht nga drejtëresha, apo koordinatorja e infermërisë bashkë me drejtorin e infermërisë departamentit, që na kanë dimu me stafë mbështet si infermjerë të cilët e kanë posa dhe trajnimin që para prakisht edhe koordinatore nga tha që neve nga kanë dimu shumë dhe nga kanë bështit për shka janë falendru shumë gjithë infermjerët të klinikës të Qekukës. Aja që ka duat të ndolim, një numër bukurima dhe infermjerëve nuk kësha me thonë që i kanë qenë shumë të prekur me COVID-19. Në klinikën infektive gjithësit kanë qenë vetëm 5 infermjerë, kur dhjetë se rrëshmeria edhe kontaktit direkt me këta të smurë është shumë përqindja me amodhe, dhe këta 5 infermjerë vetëm sëtë kanë fillu punën në klinikën infektive, përshka i falenderaj dhe ju të shrej sukses edhe infermjerët tjërë të cilët janë qoftë karantinum, qoftë presin rezultatet të cilat të duhet jenë 3 testën në mënyrë që saksisht dhjetë që këta i kanë kalu COVID-19. Shumë mirë. Herr Vacek, wie war die Situation in Deutschland? Habt ihr Zeit, damit ihr Pflegekräfte Training zu geben? Mikrofon, Herr Vacek. Now you can hear me? Yeah. I'm sorry. Okay, as you know, in Germany we have nurses training. 50% of it is practical work and 50% is theoretical work. So during this pandemic, the theoretical work was stopped because the schools weren't allowed to teach anymore all over Germany. So yeah, the theoretical training stopped, and the nursing students went to the hospital full time, but we didn't let them work at the COVID-19 wards. So they worked in other parts of the hospital, but not really at the front lines. So we could avoid that, luckily. So the practical training went ahead as usual, you can say. Yeah, and what we did was we trained the nurses at the COVID-19 wards, especially in protecting themselves and others while working in these special places.
And yeah, we try to train all of the staff there and the whole staff in the hospital, in fact. And we do have great results. Yeah. But now, since one week, the schools are reopened in Germany, so the students go back to school and everything goes ahead as usual. At least we hope. Since I too believe that nurses, student, do they practice placing? Do they visit their practice? Yes, they do. But in our hospital, we have. They have start, yes? Come again? They have start now. Yeah, they started and well, they stopped the theoretical training, but they started the theoretical training like 1 or 2 weeks ago, and the practical training went ahead as usual. Yeah, because we split the hospital in like two parts. The smaller part with only COVID-19 patients and the bigger part with the usual patients. And the students were only trained or they only worked at with the usual patients. Thank you. Actually, we are going to another question that is it was discussed a little bit here in our presentation. It's about our reorganized the study program of nurses in the future and to take in consider those emergency situation about pandemic and infection disease to management. Actually, this question goes to my colleague Fatjona. What do you think in the future it will be possible that we must take more in consideration those situation and to reorganize our study program? It will be one key point that to go through and to look forward. Po, përshëndetje edhe një herë. Unë praktikisht jam lektore lëndës së urgjencës infermierore prej 5 vitesh edhe kur jam përballur me modulin e lëndës së urgjencës se çfarë do përfshinim në kurrikulum, ishte edhe duke dhe u konsultuar me literaturën ndërkombëtare, shohim se sidomos tek American Nursing Association që janë edhe ata që bëjnë edhe librat të cilat përdoren pastaj edhe si bazë për kurrikulat infermierore. Pam që kishte një kapitull të veçantë i cili merrej me pikërisht me trajtimin e fatkeqësive natyrore ku bën pjesë e fatkeqësisë shëndetësore si në rastin e pandemive që duhet të menaxhoheshin nga stafi infermieror. Me dhënë të drejtën para 5 vitesh kur bëm edhe këtë pjesë na duhej si një diçka që nuk do na ndoshte kur, duke u rishur nga fakti që pandemia më e fundit kishte 100 vjet që kishte ndodhur, ndërkohë që SARS-i, pavarësisht se kishte ndodhur në 2003-in, nuk ishte edhe kaq afër me Shqipërinë dhe nuk bëri bujën që bëri COVID-19. Dhe e hoqëm fare si pjesë të modulit dhe u fokusua më shumë në menaxhimin e urgjencave që kishin të bënin me sëmundjet kardiovaskulare që tashmë i dimë të gjithë që përbëjnë edhe barën më të madhe dhe të sëmundshmërisë në popullat. Ndërkohë që kjo pandemi na mësoi që duhet të mësojmë nga e kaluara dhe asnjë gjë nuk duhet ta nashkaluar. Kështu që unë mendoj që duhen rishikuar kurrikulat dhe që më tepër në qoftë se më lejoni, mund të bëj edhe një share të prezantimit, sepse çfarë na mëson, çfarë duhet të mësojmë ne nga kaluara jon, të cilën ta reflektojmë në përmirësim të... Do shta profesoresh, nuk do të kemi edhe shumë kohë që... Nuk është e gjatë, është shumë rapë. Të di ka rejtë. Uh,
until Professor Fatjona is going to prepare something, this the same question is for. Okay. Nuk e di po Professor Joy, the same question. What about the redesigning or looking about the study program of nursing in the future? It must be part of this, Theme. I think in the UK, especially in Birmingham, it's quite, if it's possible, it's optimum timing because we have just implemented from September last year our new program, which is a change from what we do here in the UK. We have a new program that's a four-year undergraduate degree for nursing, and our nurses come out dual trained because we train nurses to be adult nurses, mental health nurses, child nurses, or midwives. But the four-year program allows them to come out dual trained in any of that combination. So at the moment, we're only in our second year. So our third year, although it's mapped out against modules that have already been written, we have the opportunity to actually include this in our third year's training, third and fourth year training of this new program. So in a way, it's quite opportune. So we can add something about the care within a pandemic in their last year of their undergraduate training. So that's what we're planning to do. Thank you. Professor Ish, Fatjona? Yes, nuk po e bidot share, nuk e shikoj un, kjo është ideja. Profesor Esha Sajmira, keni ndërtu disa plane ju për trajnimet e tila në lidhje me fushve primin që ofroni? Po, në fakt, fati mirë është që neve jemi duke pilotuar një master tek Fakultetin Infirmerisë që ka të bëjë me infirmerinë familjare, infirmerinë në familje. Dhe kjo kohë na gjeti pikërisht në kohën kur po ndërtonim kurrikulat. Nuk e kishim bërë në plan, por doli si një nga nevojat cilët ne po e shtojmë në lëndët që jemi duke zhvilluar. Dhe një nga lëndët që ka infirmeria familjare është evidence-based practice, dhe pikërisht në evidencat që do ndërtohen, e kemi në plan që ta vendosim në secilën lëndë për seksionin që ajo përmban, një seksion për lidhje me trajnimin ose kapacitimin e studentëve për të përballur me pandemi të ndryshme, por sidomos në lidhje me pandeminë që ne kaluam, qoftë me fizpatologjinë, qoftë me triazhimin, qoftë me diagnozën diferenciale dhe vlerësimin e gulçeve respiratore të tjera të tjera. Kjo është një nga gjërat që kemi përpara, por gjithashtu kjo për të, në të mirat e veta që jemi duke përpjekur ta shohim, domethënë gjithmonë nga diçka ti shef të keqen më të vogël ose të mirën e kësaj situate, na solli përballë dhe riformatimit të roleve të infermierit, cilët ne jemi duke pilotuar në disa në dy qarqe ose në disa qendra shëndetësore, dhe pikërisht në përmbajtje të përshkrimit të këtyre të përditësimit të këtyre roleve ndër aktivitetet edhe ndarjes së profileve me ndër profesionistët shëndetësorë brenda ekipeve, e kemi parashikuar që patjetër ta përfshijmë edhe në edukimin e vazhdim, pra edhe në jo vetëm që të pajisen studentët, por që të gjejnë hapësirë që aty ku ata do të shërbejnë, të gjejnë hapësirë që të mund ta le të themi ta ushtrojnë këto si kompetenca. Kështu që kjo është në fazë pilotimi patjetër, por që është një nga gjërat që është duke u marrë në konsiderat patjetër edhe besoj që është një nga rekomandimet që del nga kjo situatë për të riparë kurrikulat edhe për të ushtuar, le të them, kjo shtoca për përballjen me kapacitetin në rastin e përballjes me pandemi të ndryshme. Faleminderit profesor. Profesor Fatjona. Po, nuk e di nëse shikoni ekranin apo jo. Po, e shikoj.
Ky është një prezantim shumë i shkurtër në lidhje me rolin e infermierit në pandeminë e COVID-19-s dhe çfarë implikime dalin për të ardhmen për profesionin e infermierit. Se vura re këtu që dhe nga diskutimi dhe nga paneli që jam bërë shumë përmirësime, progrese në punën e infermierit, po gjithmonë edhe vështirësit duhet të na tregojnë dhe çfarë mungesa është kemi që t'i përmirësojmë ato. Dhe ajo që u evidentua nga COVID-19-a në këndvështrimin tim dhe si infermiere dhe edukatore që është e angazhuar në edukim dhe në kërkim infermieror, është që çfarë është rëndësishme për personelin shëndetësor, veçanërisht për infermierët që të kenë edukimin dhe trajnimin e dur, kryesisht për sa i përket fatkeqësive natyrore, sepse nuk ka kohë në momentin kur shpallet një pandemi që të fillojmë edhe të trajnohemi për atë problem. Dhe ajo që është evidentuar është që roli infermierit në trajtimin e këtyre pandemive dhe të emergjencave shëndetësore është shumë i rëndësishëm si në nivelin lokal dhe në nivel global. Duke nisur nga fakti që dhe infermierët janë edhe përfaqësuesit kryesor edhe të sektorit dhe të profesionit të sektorit shëndetësor. Janë në vijën e parë me pacientët dhe pavarësisht në qoftë se bëjmë një rishikim të shifrave apo të statistikave, pavarësisht se nevojat për personel infermieror kanë qenë të larta, ka pasur vazhdimisht shkurtime të personelit shëndetësor në mbarë botën. Dhe kjo është evidentuar edhe nga një raport që ka bërë Organizata Botërore e Shëndetësisë në 2016-ën që e ka evidentuar që ka dhe shkurtime të burimeve njerëzore dhe kjo përbën edhe një nga pengesat kryesore për arritjen edhe të objektivave që ka të bëjnë me zhvillimin e qëndrueshëm dhe për të përmirësuar edhe shëndetin në nivel global të popullatës. Çfarë duhet të mësojmë nga pandemitë të kaluarës? Kemi pandeminë e 1918-ës, kemi SARS-in, kemi dhe COVID-2020-ën. Ajo që është evidentuar është që epidemia e 1918-ës ka shkaktuar 500 milion njerëz të cilët janë të prekur nga ajo dhe të paktën 50 milion njerëz kanë vdekur në mbar botën. Nuk ekzistonte një vaksinë në kohën e gripit spanjoll dhe aq më tepër tani pas 100 vitesh na kujtojnë që duhet të kujtohemi dhe të jemi të përgatitur për pandemi sepse asnjë gjë nuk është absolute, është relative. Dhe të vetmet masa të cilat u morën ishte izolimi, karantina, higjiena e miraduarve, përdorimi disinfektantëve dhe kufizime të cilat në vendet publike dhe masiviteti. Të njëjtat masa që po marrim ne sot edhe për menaxhimin e COVID-19. Për sa i përket SARS-it nuk u ndjen shumë në Shqipëri dhe në vendet e rajonit, për vetë faktin se ishte më shumë e fokusuar në vendet aziatike, pavarësisht se u prekën rreth 26 vende dhe kishte rreth 8000 raste të prekurish. Implementimi edhe i praktikave të mira në kontrollin e infeksionit solli që kjo dhe epidemi globale të përfundonte. Ndërkohë që aktualisht ne jemi të gjithë dëshmitar të pandemisë COVID-19-s dhe në qoftë se i referohemi statistikave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, përshohim se kemi rreth 278.892 të vdekur. Të rëqose i referohemi dashboard të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Dhe që nga koha e SARS-it, kjo përbën edhe emergjencën më të madhe shëndetësore me të cilët duhet të përballet sistemi shëndetësor dhe vetë profesioni infermieri duke qenë se është pjesë edhe profesioni shëndetësor. Çfarë mësojmë nga këto gjë? Nga të gjitha këto situata dhe nga pandemia? Duke qenë se infermierët përbëjnë edhe komponentin më të rëndësishëm të kujdesit shëndetësor, ato janë dhe të para të cilat përballen si me pacientët ashtu dhe me viktimat. Kështu që është shumë e rëndësishme që të jenë të trajnuara dhe të kenë njohuritë e duhura dhe aftësitë për t'u përgjigjur këtyre problematikave dhe në të njëjtën kohë të kujdesen dhe në vijën e parë si në fatkeqësitë natyrore ashtu edhe në spitale.
Ajo që u evidentua dhe nga studimet të mëparshme të kryera është që personeli shëndetësor nuk ka njohuri në lidhje me veshjet e përshtatshme të dhura për të mbrojtur gjatë punës. Gjithashtu kemi dhe mungesë për sa i përket metodave më të mira të trajnimit të personelit shëndetësor për të përballur me emergjenca shëndetësore. E gjithashtu dhe literatura është e pamjaftueshme në lidhje me kush janë trajnimet e dhura ose ndërhyrjet e dhura për personelin shëndetësor për të përmirësuar për të rritur aftësitë e tyre, qoftë në njohuri, qoftë edhe në aftësi dhe në përballjen e situatave. Dhe problemet që kanë të bëjnë me infrastrukturën kryesisht në zonat rurale apo rajonale dhe në të njëjtën kohë dhe mungesa e stafit të përshtatshëm. Çfarë duhet të bëjmë për të ardhmen? Strategji të ndryshme, përfshirë edukimin, komunikimin dhe duhet të përfshirë dhe trajnimin e stafit për të rritur besimin tek vetja dhe për të punuar në kushte sigurie dhe gjatë pandemisë. Dhe atë ajo që u theksua dhe nga diskutimi që të përfshihet të kurrikulën infermierore dhe trajnimi i personelit edhe për emergjenca shëndetësore. Ky është një prezantim shumë i shkurtër në lidhje me një studim i cili është kryer për të vlerësuar njohuri dhe qëndrimet e stafit infermieror. Do me thënë këtu sjellim direkt për temptimet e personelit infermieror që është përballur dhe do përballej me situatën dhe gjendja e karantinës në Shqipëri u vendos në mars dhe 12 mars i shënoi dhe mbylljen e të gjitha aktiviteteve përfshirë edhe marketet ushqimore dhe farmacisë. Është një studim i cili është kryer nëpërmjet webit dhe në total u përfshin rreth 81 infermier, siç e shikoni më shumë janë femra dhe ndërkohë që mbi zotron mosha 20-29 vjeç, që i bie që janë infermierët të cilët janë diplomuarishta dhe janë të rinj në mosh dhe që nëpërmjet këtij studimi reflektojnë edhe mangësitë që mund të jenë edhe pasojë edhe kurrikulës të studimit. Dhe në çfarë fal për pengesën, vetëm ta kesh parasysh që jemi pothuajse në fund. Ja, do ta shkoj në fund tek pjesa që ka të bëjë me implikimet për praktikën. Kush ishin gjetjet më të rëndësishme? Pavarësisht se infermierët treguan që kishin njohuri të mira për sa i përket COVID-19-s. Grup mosha më i vizotronte grup mosha 20-21 vjeç, ajo që evidentua është që burimi i informacionit ishte televizori, mediat sociale, ambienti punës dhe Ministria e Shëndetësisë. E njihnin COVID-19-ën si një infeksion virusal, ndërkohë që 14% e pacientëve shpreshin ose të jo të gatshëm në qoftë se do i dilte vakcina që të vaksinoheshin. Ndërkohë, për sa i përket simptomave kryesore, 80% e tyre i njihnin simptomat e COVID-19-ës dhe ajo që evidentua është se rreth 39% e infermierëve besonin që antibiotikët ishte linja e parë trajtimit të COVID-19-ës. Dhe ajo që evidentua më shumë ishte në lidhje me pyetjen e hapur që ishte përfshirë në studim, stresi, ankthi dhe frika se mund të infektoheshin në vendin e punës në qoftë se do përballeshin me pacientët. Kështu që si pasojë e këtyre studimeve, evidentohet që duhet që infermierët të jenë pjesë e në rast të parë të marrin informacione të cilat janë të besueshme dhe të bazuara në guida të aprovuara nga organet kompetente dhe që janë të lidhura me profesionin dhe jo thjesht burimi informacionit të jetë interneti apo rrjetet sociale. Të marrin pjesë në programe të cilat të shërbejnë për parandalimin dhe kontrollin e infeksioneve, të kenë mbështetje mendore në ambientet e punës, pra suport mendor, dhe të inkurajohet dhe kërkimi fermieror për të rritur cilësinë dhe sigurinë në vendin e punës. Unë kisha edhe një sugjerim për të gjithë pjesëmarrësit në këtë truez, me qënë se mu dha rasti, unë jam pjesë e një rjeti ndërkombëtar që po kryen një studim,
ku janë më shumë se 30 vende që po marrin pjesë në studim në lidhje me impaktin e COVID-19-s në shëndetin mendor, në perceptimin e rrezikut dhe në strategjitë e përballimit të situatës midis të profesionistëve të kujdesit shëndetësor. Dhe në qoftë se ju do jeni dakord, mund me të gjithë pjesëmarrësit këtu të kryej edhe një studim me të gjitha vendet pjesëmarrëse që ishin pjesë e kësaj trueze të rumbullakët sot dhe të ishte edhe një produkt i kësaj trueze, diçka që mund të sillnim dhe për profesionin e infermierit. Dhe ndërkohë nëpërmjet kësaj të jepnim edhe kontributin tonë në kërkimin infermieror, sepse gjatë kësaj periudhe kam pasur mundësinë që të merresha goxha me kërkim shkencor dhe u evidentua se vetëm gjatë periudhës së COVID-19-s ishin publikuar më shumë se 25,000 artikuj shkencor nga database-i Elsevier dhe shpresojmë që dhe ne të japim kontributin tonë në këtë database, sepse e kemi mundësinë që ta bëjmë këtë, edhe ne dhe bashkë me studentët tanë. Ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen dhe që isha pjesë e kësaj trueze. Faleminderit Fationa edhe një herë. Dekan, jemi pothuajse në fund. Vetëm nga një mesazh për gjithë studentët e infermierisë në kolegjin e AB, natyrisht edhe për të tjerët. We are in the end, and if you have any message to nursing students of AB College and also for others. Fillimisht Erona, e thri me emre edhe le e rrave. Okay. Profesor Rustemi? Përshëndetje në për gjithë, faleminderit për gjithë këto diskutime, po shpresoj se edhe sa unë sa tila të kemë edhe në tarmen, po shkak se në ryshe s'kemë mundësi që të bashkëbisedojmë, faleminderit për e kolegjit të AB, por një apelim është që për popullatën në tërë Kosovë që të qëndrojnë në shtëpi, dalin sa më pak, dhe kështu që ndrohëm nga ky COVID-19, pavarësisht që numri në Kosovë ka fillu të bjen, mirë po ky numër më të rritet, po që se ne dalim nëse nuk i zbatojmë masat nga Institutë Kombëtare Shëndet Publik. Faleminderit për gjithë dhe të falu atë gjithë dhe edhe njerë urime dita ndërkombëtare e infermërisë. Zonja Beqiri? Po, faleminderit. Është knaqësi më dërtet që në u dha mundësia të shkëmbejmë përvojat ndryshme me shtetet e ndryshme. Më dërtet na duhet më shpesh, kolizë a bësh kërkes dhe shta e jone që na organizoj videokonferencat të tila për shkak se kemi interes të madhë. Unë nuk kam gjo me shtu, vetëm kam dëshirë që gjithë infermierët në do të që jemi tash panelistë tonë, ju uroj ditën ndërkombëtare të infermierëve, të arzoti që mës përsëritet më në këtë formë që të festojmë ditën e infermierëve. Zotrit e dushi. Ms. Brooke. I would just like to add to all the student nurses around the world, actually, a great big thank you for their professionalism and stepping in and working, especially in England, in the front line and caring for patients with COVID. It's been a remarkable response from young people who weren't expecting to do this during their training. So, you know, very appreciative to all of our students and the courage and professionalism that they've shown. Ms. Asma? Yes, I just want to thank you again for the opportunity that I was in this time with you and with our friends from Kosovo. And I just want to say thank you all Kosovo nurses, midwives, healthcare assistants, workers, for all activities in this pandemic. And I just want to say thank you for our collaboration. I really want to see you again in Slovenia when the border opens,
So welcome to everyone to visit us in Green Slovenia, and I'm sure that we can, and in the future everything will be different, but I think that the same will be our strong position, our really big enthusiasm, strong energy, and I'm really go future to do everything the best for the patient and for the nursing. Thank you everyone, and goodbye from Slovenia. Thank you. Mr. Vacek. Okay, nurses are the biggest part of in the healthcare system. So actually we are the backbone of the healthcare system. And as such, we have a great responsibility in this crisis, but we take this responsibility and make the best of it, I guess. And I hope, as all the other colleagues put it, we will go back to normal at some point in the future, and everything will be all right. Thank you. Thank you. Zonia Deraj? Mesazhi im për studentët e jashtëzakonshëm të kolegjit AAB është që keni zgjedhur profesionin më të bukur në botë, edhe ndërsa do t'ju duhet të investoni në dije, në njohuri, edhe në sakrificë patjetër, nëse do t'jepni dhe akoma më shumë nga zemra dhe shpirti juaj, patjetër që do të bëni gjëra të mëdha dhe do të mbajeni mend dhe do të vazhdoni të shkruani gjurmë të historisë si infermierisë, edhe do të shpërbleheni shumë në kënaqësinë që do të keni ndaj pacientëve tuaj. Ju faleminderit, dhe në fund Zonja Kamberi. Ju uroj gjithë infermierëve dhe mamive gëzuar festën e tyre, dhe njëkohësisht një falënderim i veçantë për të gjithë studentët që kanë zgjedhur të studiojnë për infermieri, të kolegjit AB dhe të infermierëve të mbar botës dhe të Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, dhe dua të falenderoj edhe për faktin që kanë zgjedhur një profesion të veçantë, edhe për faktin që nurses are special people who make a world a better place. Faleminderit dhe juve që më dhatë të mundësi që të isha pjesë sot e këtij diskutimi, dhe kolegëve dhe bashkëpunëtorëve. Faleminderit edhe për ju, Zonja Kamberi. Para si të kaloj... Po? Dhe shtë, me qenë se nuk më dharasë që një folë që ka për pandeminë, po, profesor? Dhe shtë, profesor? Dhe shtë gjithë thëmë se shprejt birimin tim për punë e mirë që kanë ba infermierët, jo vetëm në Kosovë, në Shqipëri, për gjitha në e Evropës. E dyta është se unë këmë bajtë një ligjerat speciale me studentët, me qenë se verë për edukimi dhe promovimi në shëndetësorë, dhe ata e në bashkas i përhapjes e një urive për këtë mundje masive që ka godit botën. E dyta e në bajtë dhe dy trajnime me trajnerë, financuar nga organizata botërore e shëndetësisë me kujdesin parsora gjyqësorë. Pa e që dhe shtatë të themë, si porosi në fundë, ne patëm një fatë që i mbyllëm shkollat, institucionet fetare, klubime sportive dhe krejt disa ditë para se që përthej, pandemia, dhe i izoluam dikurat 75% popullatës të Kosovës. Duhet të themë një fakt se kjo është pandemia më e madhe prej vitit 1957, ku ka godit mbi 4.3 milion njerëz, ku më shumë se një çerek milione kanë vdekë, dhe janë me miliona persona që kanë kaluar në asimptomatike ose me shenjat e tjera të smundjes, pa që kryesorja 5 miliard njerëz në shkallë botërore janë në izolim total, dhe ku i shihni që qendrat kryesore botërore sot qytetësit e shkreta. Kjo është pra, do më thonë, e rritë edhe problemin e kësaj pandemie. E dyta, ajo që është porosia ime, është se COVID-i është realitet, nuk është mitë, rëndej kjo nuk gjithë shtresa shoqërore, nuk njëf politika në asë politikat barqës, nuk njëf princa asë princeza, nuk njëf dheqa shtetëror, kështu që unë kam një lutje që zbatuan masat para ndaluset të kësaj smundje që janë pregaditur nga organizata botërore shëndetësisë,
me Instituti Kombëtar, Shoqëria dhe Ministria e Shëndetësisë, prandaj nuk duhet të lirohemi për arsye se ka mundësi që nëse nuk zbatohen masat, sepse data 5 maj kur janë hyrë disa nga pengesat, popullata jone ka kuptuar se u kry kjo punë, po nuk është kry kjo punë për arsye se rreth 210 vjet janë të prekur, janë në trajtim e sipër, që ofshin të hospitalizuar, ose janë në trajtim shtëpijak në mbikëqyrën e skuadrëve mjekësore, pra ndaj gjithë pasur kujdes që të surë dyston të atë batë higjena personale, ashtu që ja thatë të gjithë ju, personale shëmetësorë akoma duhet të arrujë vetë, dhe zbatej masat e duhura, po alë atësaj se Kosova ka përbëj shumë të madhe me smonjët infektive, ka bërë që edhe numri të prekurve personale shëndetësor që jetë me i ulti nështa në shkollë evropiane. Që që edhe një herë, unë falenderoj dekan e fakultetit e infermerisë, të gjithë pjesë marsit, të cilët me sugjerimet e tyre, me përvojnë e tyre, dhe një pasqyr të qartë për infermerët e Kosovës, për stafin mjekësorën në Kosovë, që si të që të bëjmë atutje. Unë mendoj se në të ardhmen ke bu prek edhe prej epidemive dhe pandemive tjera, që këtu që në të spregatisim kurukula, që të mërohemi në rast të një pandemi eventuale në të ardhmen. Ju falendroj dhe kisha knejsi që të ndëgjoj me vëmendit të gjithve, Zotë ju bekoft, pa që faqë në barë dhe njëherë dekan, ju përkëzoj për këtë fund të minë që keni bo. Para se t'i kaloj edhe njerë për fund fjallën dekanit Sopjani, duat ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë takimin ton virtual, duke ju uruar gjithë të mirat për ju. We're wrapping it up. I want to thank once again each of you for being part of this discussion, online meeting, and wish you all the best. Dekan? Faleminderit, Erona. The last thing that I can say to all of you, thank you very much that you have been part of this discussion, and it was very good discussion, and we hope that this situation will soon pass and we will meet each other and have a contact and discussion in different meetings and conferences that we will all to organize. Falënderit gjithë kolegëve, mëgjve, profesorve, bashkëpunëtorve, dhe këtë në fund ju uroj të gjithë studentëve, infermierëve të Kosovës dhe gjithë infermierëve të tjerë urime data 12 maj, dita ndërkombëtare e infermierisë, dhe ne do të bëjmë përpjekje që në bazë të profesionalizmit, eksperiencës tonë, çdo herë të jemi shprehim gatishmërinë që të ndihmojmë si në trajnime ose edhe në përgatitje të ndryshme për situata të ndryshme të caktuara, kështu që faleminderit dhe urime edhe një herë për gjithë juve. Thank you, goodbye. Goodbye. Thank you. Thank you. Bye. Thank you.